Sa më shumë të lidhesh emocionalisht me njerëzit, aq më shumë dëmtohesh. Kjo ndodh sepse krijon lidhje të sinqertë dhe në momentin që zhgënjehesh, fyhet çdo pjesë besimi brenda teje. E pasojat e kësaj nuk i vuan askush tjetër përveç teje. Më thuaja ja vlen të mërzitesh për dikë që nuk e meriton sinqeritetin, mirësinë dhe dashurinë tënde. A ja vlen të kalosh kohë duke e lënë mendjen të mendoj vetëm ndaj mosmirënjohësve? Andaj hiq dorë nga lidhja e zemrës me krijesat dhe lidhe zemrën tënde me krijuesin. Lidhja me Zotin tënd nuk të zhgënjen kurrë. Allahu është ai i cili të krijoi dhe të begaton me mirësi që të tjerët i ëndrrojnë ti ken. Pavarësisht se njeriu nuk arrin ta falenderojë Allahun për të gjitha begatitë, ai Allahu vazhdon dhe i jep. Nëse do ta dije se si Zoti i rregullon çështjet e tua, do të të çahej zemra nga dashuria për të. Kur nuk është zhgënjur ajo zemër e cila rreh vetëm për Allah, andaj dije se je ti ai që vendos për jetën tënde. Nëse e jeton këtë jetë si njeri falenderues dhe i përmalluar për krijuesin, atëherë asnjë krijesë nuk do mundet të të dëmtojë.